Seti kaç? Sovyet 2. Unë kam në 90. Në 90, ka, ka tërt kë, kë, kush, kush janë gjitë, a? Kush, kush janë gjitë këto? A, o s'muj kja? S'muj, s'muj. Unë ba me shef i grohi, që ti, që so që i grohi një kërë që i ko vlerën 50.000 euro. Pse po thu? Pse e një një rahati, edhe shkon ka dole, edhe e ko një far adrenalin e bërë mi grohi e radiator. Se me hypë në karikën e tina me vozit, edhe hypë një kërë, tri shemot me marrë qëfare dhe, ma të rahat shumë e kohë kë vozitjen se so një kërë që është i ri. Me veta, gjeneratën e re, jo, jo djallin të... Po, le të marrë, le të provojnë, le t'i grohen. Unë e kam vetë një kërë vlerë shumë të mogë, tipë tip edhe tri, po kë është definitive shumë ma i rahat shumë saj. Po thu? Seriozisht. Pej të radhve që djemë tri kështu që mujnë me deklare. Ua, Gjenar? A, që mujnë me thonë... E ko kjo një rëngë, e ko një rëngë rëverë sport e ko që e vozit. E kom 2008 match. 2008 match. Edhe ma shumë i lëmë për shtypje kjo se saj. Jo të rolli, a i den që jo, unë i kathë në këtë varvenin tonë. Ko pak njerëz... Unë e kom me një Mercedes 123. 104 letë zhdej, 1989. Po ato e kem në restaurim, komplet. Sa i ka pos nevoj, po besoj që në të turkë në me u pëllë dhe ato. Aj, dhe kisë me atë në të turkë. Amo kjo e ko venin e vetë. Kë, kë, se kjo është... Kjo është i paprekshëm, gjithë shka është original.